Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci nuk e ka ndërmend ta nënshkruaj tenderin për ushqim, të cilën zëvendësi i Shemsi Syla e kishte klasifikuar si konfidencial. Gazeta ka mësuar se vendimin e tij që këtë tender me shumë probleme të mos e nënshkruaj Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci e ka transmetuar dhe Kryeministrit Kurti. Burimet brenda Qeverisë së Kosovës kanë bërë të ditur se Kryeministri Kurti sot ka pranuar një letër nga Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci. Sipas burimeve nga qeveria, në këtë letër Maqedonci ka përmendur Kryeministrit Kurti të gjitha problemet që ka në vetë tenderi për ushqim i cili i kishte dhënë kompanisë Ajdinim. Në letër ministri informon Kryeministrin se nuk do ta nënshkruaj tenderin. Ministri ka përmendur të gjitha problemet që ka ky tender, ka thënë ky burim nga zyra e Kryeministrit. Në mesin e problemeve të përmendura është edhe fakti se kompania Bylmeti, e cila ishte përfshirë në tender nga Ajdini, e ka mohuar të ketë qenë interesuar për këtë tender. Madje kompania Bylmeti kishte kërkuar anulimin e tenderit duke akuzuar Ajdinin për përfshirje të autorizuar në tenderin me vlerë 2.1 milion euro. Për këtë kishte raportuar dhe Klan Kosova pak ditë më parë, me faktin se zëvendës ministri Shemsi Syla kishte tentuar të bëjë sekret këtë tender. Me paralajmërime për padinë nga Bylmeti, tashmë ministri Maqedonci e ka dalë kundër eksponenteve të vendosjes në ministri dhe nuk do ta nënshkruaj tenderin. Këtë e la të kuptohet dhe një postim në rrjetin social Facebook vetë ministri Maqedonci. Ai bëri të ditur se tash janë në pritje të përfundimit të procedurave për rekrutimin e kuzhinjerëve. Për të adresuar këto sfida të përsëritura, unë së bashku me komandantin e FSK-s kemi kërkuar që strukturat përgjegjëse në Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcën e Sigurisë së Kosovës të ndërmarrin hapat e duhura dhe të nevojshme për të zgjidhur sfidat lidhur me furnizimin dhe shërbimin ushqimor për personelin e FSK-s. Përmes këtyre veprimeve synojmë të minimizojmë ndikimet negative në furnizim dhe shërbim, duke garantuar që situatat e tilla të mos prekin me efektivitetin e përgjithshëm dhe performancën operacionale të personelit të FSK-s ka shkuar Maqedonci. Jemi të vetëdijshëm se aktet ligjore dhe nënligjore në fuqi kërkojnë afate të caktuara kohore për procesin e rekrutimit të personelit profesional për kuzhinat e FSK-s. Megjithatë, do të zbatojmë me përpikmëri të gjitha procedurat ligjore të prokurimit për furnizim me ushqim në gazermat e FSK-s pas hapjes së konkursit për rekrutimin e personelit të stafit të kuzhinave që e kemi bërë me datën 10 tetor. Do të vazhdojmë të ndjekim hapat të nevojshme për të siguruar që ky proces të përfundojë me sukses deri në finalizimin e plot të rekrutimit të personelit civil të specializuar, i cili do të integrohet në kuadrin të FSK-s, shkroi ai. Ministri Maqedonci edhe në raportimin e tij në Komisionin për Siguri e pranoi se tenderi ka pasur shumë probleme dhe e konfirmoi se tenderi ishte klasifikuar. Ai la të hapura dhe mos pajtime me zëvendës ministrin Shemsi Syla. Ditë më parë komandanti i FSK-s Bashkim Jashari i shkoi letër Maqedonci duke paralajmëruar peshullimin e të gjitha aktiviteteve si rezultati i rrezikut të helmimit.